E para mbi të gjitha, ne nuk vendosim për Kosovën. Kjo është e qartë. Ne nuk ndërhyjmë. Vendimarrja është e Kosovës, vendimarrja është institucioneve sovrane të Kosovës, të lirë, të pavarur, dhe nuk është ajo. Ama ne e kemi detyrim maksimal të flasim për Kosovën. Na detyron Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, po mbi të gjitha na detyron edhe zemra, shpirti dhe gjakut. Që të flasim për Kosovën, për të ardhmen e saj, për të tashmen dhe për të ardhmen e saj, pa diskutim për interesat e Kosovës dhe për atë që i takon Kosovës sot e gjithjetër. Lirin, pavarësin e prosperitetin. Pse jo, integrimin në Bashkimin Evropian, integrimin në NATO, për qenë një nga vendet e këtij rajoni e integruar plotësisht këto struktura, qoftë mbrojtjes kolektive, qoftë edhe të politikës kolektive, siç është Bashkimi Evropian, ekonomisë kështu me radhë. Kështu që thën këtë, gjithë angazhimi im dhe i qeverisë tonë është për të thyer ato barriere për cilën fol. Qoftë unë e përmenda gjatë gjithë kësaj interviste, problemin e madh që shkaktojnë vendime ko pas kohë të institucioneve tona, parlamentit, qeverisë, për vendime të korruptuara. Të korruptuara që çojnë para në xhepa personal. Duke marr para nga qytetarët e Shqipërisë, nga qytetarët e Kosovës, pra duke e shtrir gamën e biznesit korruptiv politik kohë pas kohë në këtë vend. Etje me radh pa diskutim që unë mendoj që kjo është një çështje për cilën duhet flasim. Kjo është çështja për cilën ne duhet angazhohemi. Për të rritur përgjegjshmërinë e udhëzve tan politik, neve që jemi këtu, të tjerëve që si janë apo që ndanë tavolinat me ne sot, ministra, drejtues, etj. Me radhë, që të jenë të ndershëm në ushtrimin e detyrës, të jenë patriot në ushtrimin e detyrës për të ndërtuar ose për të shkuar deri në fund atij vizionit për bashkë. Ndërtimin e një hapësire ekonomike që i shërben shumicës, jo një ekonomie që i shkon pakicës. Kjo është shumë e rëndësishme për të diskutuar mes nesh, për të diskutuar nga ne në raport me Kosovën apo edhe nga Kosova në raport me Shqipërinë. Kjo është pjesa tjetër, është vendim i lirë dhe sovran institucioneve kushtetuese të Republikës së Kosovës. Mos harroni që drejtën për të vendosur nuk ja kemi dhënë ne, shqiptarët e Shqipërisë. Drejtën për të vendosur ky burri që është këtu, Hashim Thaçi që është atje, Ramush Aradinaj që është atje, e tjerë njerëz e kanë fituar me gjakun e tyre dhe të mira shqiptarëve që luftuan për lirinë dhe pavarësinë atij vendi. Këtë gjak respektojmë deri në fund. Kështu që e drejta e Kosovës për të vendosur është e drejtë e saj, ndërkohë që ne kemi detyrimin absolut që buron nga Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë për të folur për çështje themelore midis nesh dhe Kosovës dhe për të lobuar fuqishëm që Kosova të jetë sa më parë pjesë e Bashkimit Evropian dhe NATO-s.